Shqipëria renditet e 10-ta në Europë për sa i përket nivelit të ardhurave që sjellin emigrantët. Edhe pse vitet e fundit ka pasur një zbehje të nivelit të ardhurave përsëri, shumë familje në vend jetojnë vetëm me remitancat. Sipas të dhënave të Eurostat, emigrantët sollën në Shqipëri 926 milion euro gjatë vitit 2018. Serbia rezulton se ka nivelin më të lartë të remitancave në rajon, ndërsa Shqipëria ka lënë pas Kosovën dhe Maqedoninë. Shumë familje në Shqipëri, kryesisht në zonat rurale, vijojnë të mbahen me të ardhurat nga emigrantët. Remitancat ka qenë një pjesë rëndësishme ekonomisë shqiptare që për rënjes së komunizmit si pasojë normës së lartë e emigracionit. Në raport theksohet se mesatarja e remitancave gjatë vitit 2017-2018 ishte 1.15 miliard euro ose rreth 12% e GDP-së vendit. Shqipëria ndërkohë ka lënë pas vende si Kosova dhe Maqedonia e Veriut, të cilat gjatë 2018-s kanë pasur përkatësisht 200 dhe 800 milion euro. Aktualisht Shqipëria ka një nga nivelet më të larta të emigracionit në botë në krahasim me popullsinë e saj. Sipas Kombeve të Bashkuara, numri i emigrantëve shqiptar që jetojnë aktualisht dhe punojnë jashtë vendit vlerësohet në 1.15 milion. Rreth 90% e emigrantëve shqiptar jetojnë në Europë, ndërsa pjesa tjetër në SBA. Edhe vetë qeveria ka pranuar në strategjinë e saj për diasporën se Shqipëria vazhdon të mbetet një shtet i varur nga dërgesat e emigrantëve. Madje pranohet se rënja e remitancave në vitin 2008 deri në vitin 2013 solli rritjen e varfërisë në vend. Në të njëjtin dokument thuhet se vlera e remitancave shkon nga 9 deri në 15% e të ardhurave për familje shqiptare dhe me ato, ata sigurojnë ushqime, veshmbathje, ilaçe, apo përdoren edhe për ndërtimin dhe mobilimin e shtëpive.